Pallati ditëkatësh që u përfshin nga flakët një muaj më parë në zonën e ishparkut të autobuzave ka pësuar dëmtime në strukturë dhe është i pabanueshëm. Ky është rezultati ekspertizës së Institutit të ndërtimit që ka siguruar Report TV, ku thuhet gjithashtu se zjarri ka shkaktuar dëmtime jo vetëm në fasadë, por edhe në kolona dhe duhet i nënshtrohet restaurimit të plot. Struktura e objektit në gjendjen ekzistuese pas ekspozimit ndaj zjarrit nuk i plotson kushtet e sigurisë dhe qëndrueshmërisë për ngarkesat maksimale statike apo dinamike të parashikuara. Dëmtimet janë lokale, por mund të influencojnë të gjithë ndërtesën në sajt të fenomeni domino, thuhet në dokumentin e siguruar nga Report Televizion. Në ekspertizë cilësohet se struktura ekzistuese pas zjarrit nuk i plotson kushtet e sigurisë dhe rrezikon të shembet, duke u konsideruar një rrezik serioz për banorët. Struktura duhet i nënshtrohet restaurimit dhe përforcimit të elementeve strukturore, trar, soleta apo dhe kolona, vetëm në zonën e dëmtuar duke u bazuar në një projekt përforcimi strukturor mjaft të detajuar për objektin përkatës, mbështetur në dëmtimet e zjarrit të datës 14 shtator 2023. Deri në momentin e restaurimit, ndërtesa konsiderohet me rrezikshmëri për jetën e njerëzve dhe papërdorshme, thuhet në ekspertizë. Një muaj më parë një zjarr që nisi nga kati 9 u përhap në mënyrë të shpejtë në pallatin 10-katësh, për shkak të materialit të djegshëm të fasadës, duke krijuar panik te banorët dhe qytetarët në zonë. Si pasojë zjarrit u doqën plotësisht 4 apartamente dhe u dëmtuan 12 të tjerë, ndërkohë policia referoi në prokurori çështjen si ngjarje aksidentale. Sistemi kundër zjarrit në pallatin 10-katësh të ndërtuar në vitin 2021 nga Tanush Mihillaj rezultoi jo funksional pas uljes së automatit të godinës, pasi nuk ishte rrjet të pavarur për furnizimin me energji elektrike.